Doktor Shapo, mi mbrëma, faleminderit që jeni me ne në këtë intervistë. Mi mbrëma, Bruna, faleminderit për ftesën. Doktor, bota është sërish në alarm për shkak të variantit të ri të Covid, Omikron, që besohet se është më i rrezikshëm se variantet e tjera që kanë qarkulluar deri më tani. A është me vend ky shqetësim dhe çfarë dihet më shumë për Omikron dhe për rrezikshmërinë e tij? Tani u ndoqja të gjithë insertin parafatin dhe aty u mbuluan shumë gjëra rreth Omikron, çfarë është ai, pse jemi këtu ku jemi dhe pse prodhohen variante të reja shqetësuese, sepse ka variante të shumta në investigim, që janë VOI, Variant of Investigation, dhe janë Variant of Concern, si që është ky, i cili është variant shqetësues, i cili faktikisht na erdhi nga Afrika e Jugut, jo larg, por para disa javësh. Tani, çfarë është ky variant? Ky është një variant i cili ka një rritje eksponenciale në Afrikën e Jugut, në një sër vendesh atje, u sekuencua genetikisht nga specialistët dhe nga laboratori i tyre atje, që është një ndihmë jashtëzakonisht e madhe. Normalisht Britania ka një nga laboratorët më gjigant të sekuencimit genetik, po në këtë rast ishin vetë mjeshtrit lokal që na sollën këtë variant të ri dhe na bën me DNA. Faktikisht është një variant që jo më larg se të hënën, këtu raportuan 2 rastet e para në Britani, dhe unë faktikisht që atë ditë, në bisedat që kishim me kolegë dhe në statuset e mia në Facebook, isha krejt i bindur që rastet do të shoheshin shumë shpejt. Dhe faktikisht, dje janë numëruar rreth 42 raste të tilla këtu. Tani, çfarë po ndodh? Po ndodh një fenomen i cili u pa dhe me variantin Delta në fillimet e tij prill-maj. Kështu filloi dhe ai. Tani ka diferenca mes të dy varianteve, nuk janë një lloj. Në sensin e përhapjes, ky është një variant që, siç e përmendët dhe ju, është vërtet për të shqetësuar. Pse? Sepse në 2 evente, për shembull, po marr 2 evente, një në Skoci, ku infektuan 9 veta të cilët ishin së bashku në një grumbullim, dhe një tjetër grumbullim në Norvegji, ku infektuan 50 veta. Kjo tregon që shkalla e infektueshmërisë është të jetë e lartë. Pse? Sepse ky variant, në sipërfaqen e tij të proteinës spike, të gjymbaçit, ka rreth 40 mutacione, pra ndryshime genetike. Këto bëjnë që fytyra e virusit të ndryshojë ndjeshëm. Është si dikush që do t'i shmanget policisë dhe bën operacion plastik. Nuk ndron vetëm syzet, mustaqet dhe mjekrën. Që ta kuptojmë me tema tjetër. Jeni qartë, doktor. Po, domethënë, ideja është kjo, që numri i rasteve na është rritur ndjeshëm. Jo thjesht e Omikronit, dhe këtu do bëj dallimin tani. Në Britaninë e Madhe, nëse para një jave kishin 44.000 raste në ditë, numërohen sot rreth 54.000. Sa prej këtyre i dedikohen Omikronit, nuk është daqe lehtë për të kuptuar. Pse? Është dhe lehtë dhe e vështirë në një farë mënyrë. Pse? Sepse testet që kemi në dispozicion, një pjesë e tyre që përdoren në komunitet, ato harin ta kapin dhe ta sekuencojnë Omikronin. Pse? Sepse këti i mungojnë një nga 3 genet e sipërfaqes, që ta thjeshtëzoj muhabetin, ashtu si varianti i Kentit, alfa, edhe ky variant ka të mirën që në rast se kemi një PCR pozitiv, kemi të dhëna që personi ka udhëtuar dhe vjen nga një nga këto vende, ka shumë gjasa që pa bërë sekuencimin e plot genetik, i cili kërkon disa ditë, me gjithë përmirësimet teknologjike, të izolojmë personin dhe të jemi deri diku koshient që në një pjesë të mirë të rasteve, këto raste që na paraqiten në këtë format, pa u futur fare në simptomatologji, janë raste Omikroni. Dhe po të shikojmë, kemi rreth 23 vende europiane, të cilat janë prekur tashmë, jo thjesht me një numër, siç u tha, po disa prej tyre dhe me 2 numra. Pra, është një variant në ngjitje, a do ja kaloj ai, a do ja marrë ai kurorën Deltës apo jo? Kjo do duket në javët në vijim. Kjo mbetet për të parë. Po, pyetja ndoshta që shtrojmë të gjithë është sa na mbrojnë vaksinat, sa efektive janë vaksinat, doktor, dhe vaksina e tretë përforcuese që tashmë po kërkohet dhe ka vijuar të bëhet në shtete të ndryshme të botës, ashtu sikurse edhe në Shqipëri, që të gjithë personat mbi 18 vjeç, nëse kanë kaluar 6 muaj nga doza e dytë, mund të kryejnë dhe dozën e tretë. Me shumë vend pyetja.
Tani, po të perifrazoja shifrat këtu jemi në Britaninë e Madhe mbi 81% personat vaksinuar me 2 doza, kryesisht AstraZeneca, dhe kemi rreth mbi 12 vjeç dhe kemi rreth 32% tashmë që janë vaksinuar me dozën përforcuese, dozën booster. Ju thoni me të drejtë sa na mbrojnë këto vaksina. Të dhënat që kemi deri tani nga Afrika e Jugut dhe nga vende të tjera që kanë ndjekur me kujdes rastet e Omikronit dhe shfaqjen e tyre, është vënë re që vaksinat që kemi në dispozicion mbrojnë. Mbrojnë nga sëmundshmëria e rëndë, mbrojnë nga shtrimet në spital dhe nga vdekshmëria. Është herët për të parë, sepse ky është një variant që sapo ka dalë, nuk ka shprehur veten maksimalisht. Dhe me Deltën kjo ndodhi. Në fillimet e saj u pa që ishte i transmetueshëm, kishte probleme të agresivitetit, por nuk dihej në saktësi a do ishte shumë më agresiv se sa varianti Kentit ose Alfa, pra e njëjta gjë na ndodh tani. Ajo që dihet nga vaksinimet booster të gjëra në Izrael dhe këtu dhe në Shtetet e Bashkuara është një rezultante që në rast se jemi me 2 doza jemi të mbrojtur deri në një shkallë të caktuar, e cila mund të variojë nga 50 deri në 60%. Këto nuk janë të sakta, janë duke u studiuar. Në rast se bëjmë dozën e tretë dhe Izraeli ka bërë masivisht dozën e tretë me vaksinën me mRNA dhe ka një diferencë të ndjeshme dhe prandaj po aplikohet kjo lloj vaksine, në vend që të shkojmë me vaksinën me adenovirus. Pra kjo është vaksinë shumë e mirë, shumë më potente, është parë në një sër studimes që kjo dozë e tretë është tepër e nevojshme mas 6 muajshit, pasi ka një rënje të imunitetit mbajtës dhe kujtesës së B dhe T qelizave. Pra, ajo që dim nga Izraeli, nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Britania deri tani është që në rast se, domethënë, ky perifrazim vlen për Shqipërinë, se nuk më intereson të flas për Anglinë, duke qenë që po diskutojmë situatën në Shqipëri. Pra, le ta themi shkoqur muhabetin. Në rast se në Shqipëri janë bërë 40% vaksinime dhe përllogarisim që jemi 50-60% e popullatës e kanë kaluar infeksionin, unë do thoja deri diku me bindje që në rast se do aplikonin këtë dozë të tretë me gjithë Pfizerat që kemi aty në dispozicion, në popullata të risk të personeli shëndetësor, ne do jemi në rrugë shumë të mbarë për të prevenuar si infeksionet delta që vinë vërdalë për momentin, ashtu dhe mundësin e Omikronit për të hyrë, për të përhapur dhe për të dëmtuar dhe për të çuar njerëzit në për spitale. Po. Nuk e dia isha i qartë. Jo, jeni i qartë, doktor, dhe ndoshta kemi tashmë dhe më shumë informacion le themi për Omikron, pasi kanë qenë të pakta deri më tani, si gjithmonë, si çdo variant, edhe mjekët janë skeptik, pasi duhet parë ecuria e tij. Për sa i përket simptomave të këtij varianti, janë të njëjta me ato të Covid, të varianteve të tjera? Pak a shumë? Janë të njëjta, por është interesante të paktën nga ato që unë në të njëjtën kohë shikoj evidencat, po i lidhem se duke qenë që drejtoj ndjekjen e këtyre rasteve, jo të Omikronit vetëm, po track and trace, këtu në bashkinë ku punoj, që është e lidhur direkt me NHS-in anglez, fakti është që një nga simptomat e cila po përmendet është një gjendje lodhje dhe letargjie e përgjithshme tek grupet të caktuara moshe. Simptomat e tjera janë të ngjashme. Mos harrojmë që ajo që vërej është që shumë njerëz që kontaktoj dhe një pjesë e kolegëve, të cilët kanë pas jo Covid këto kohëra, po thjesht grip, një pjesë e simptomave të gripit këtë dimër janë shumë të ngjashme, pra me dhimbje muskujsh, temperaturë, koll e të tjera, humbje shijeje, që ngjasin shumë me simptomat e deltës, ndoshta dhe të Omikronit. Pra, syt 4 në sensin që aty ku s'kemi mundësi të bëjmë sekuencime genetike, duhet që epidemiologjia, survejanca dhe kujdesi të shpalosen dhe njerëzit të punojnë ngushtësisht me mjekët e familjes, me institutin, me spitalin infektiv, për të marrë të dhënat e para, për të diskutuar këto të dhëna dhe për dalë me konkluzione që
kemi rritje rastesh, janë ndryshe nga të tjerat, në cilat grup mosha, ku janë targetet, që edhe testimet të bëhen të tilla, sepse unë e shoh, testimet aty, nëse këtu bëhen 1 milion, aty variojnë 2-3 mijë. Të paktën këto mira të bëhen aty ku duhet për të marrë informacionet që na duhen. Sepse ky dimër do jetë i vështirë. Doktor, ju falenderoj shumë për intervistën, për informacionet dhe rekomandimet që na përcollu, duke dhënë kështu përgjigje dhe pyetjeve tona lidhur variantit të ri të Omikron, por dhe COVID-19 në përgjithësi. Faleminderit. Natë mirë.